Vendet e demokracive popullore në Europë ishin vendosur në një hapësirë që shtrihej nga Bashkimi Sovjetik deri në Poloni, Republikën Demokratike Gjermane, Çekoslovakinë, Rumaninë, Hungarinë, Bullgarinë, Jugosllavinë dhe Shqipërinë. Ky sistem i ri shoqëror nuk mund të krijojë pa ndihmën politike, ekonomike, ushtarake, kulturore e sociale të Bashkimit Sovjetik. Perëndimi ishte dorëzuar para tij për rolin strategjik në këto vende, duke u zyrtarizuar madje në konferencat e famshme të tre fuqive të mëdha. Mes këtyre vendeve dhe Bashkimit Sovjetik, u nënshkruan mjaft traktate miqësie, bashkëpunimi dhe ndihme reciproke. Si rezultat, në këtë pjesë të Europës u krijua një sistem i ri marrëdhëniesh ndërkombëtare, që bazohej në bashkëpunimin politiko-ushtarako-ekonomik të këtyre vendeve me Bashkimin Sovjetik. Për këtë arsye, e për lidhje më të ngushta ekonomike midis tyre, në vitin 1949 u formua Këshilli i Bashkëpunimit Ekonomik. Udhëheqjes së lartë të këtyre vendeve, pjesë së cilës ishte edhe Shqipëria, ju imponua nga Moskva koncepti stalinist i luftës së klasave. Kudo, si dhe në Bashkimin Sovjetik, në këto vende u bë kolektivizimi i bujqësisë, që në mjaft raste u shoqërua me dhunë, megjithse pati vende si Polonia, ku fshatarësia në masë nuk pranoi të kolektivizohej. Vdekja e Stalinit shënoi një kthes të papritur në pjesën lindore të Europës, dhe çlirimi nga frika që kishte përfshirë psikozën e njerëzve të thjeshtë, por sidomos të klasës intelektuale, nxori në pa kontradiktat e një sistemi totalitar, duke shkaktuar pakënaqësi tek masat popullore, nisur prej kufizimeve në shumë fusha të jetës, luftës së klasave, mungesës së lirisë së mendimit dhe fjalës së lirë. Si pasojë, në disa vende lindore, mes tyre edhe Polonia, u shfaqën dukshëm kriza politike, të cilat në Republikën Demokratike Gjermane dhe në Hungari u kapërcyen me ndihmën e ushtrisë së kuqe. Traktati i Varshavës, i thirrur në vitin 1955, konfirmoi edhe një herë varësinë politike ushtarake ekonomike të vendeve të Europës lindore nga Moska. Në Poloni, kriza u zgjidh shpejt dhe paqësisht me shkarkimin e udhëheqjes së mëparshme dhe ardhje në krye të Vladislav Gomulkës, që ndodhej në burg si i dënuar politik. Në Poloni, në këto rrethana u krijua koncepti i ri i ndërtimit të socializmit, i cili synonte hapa pozitive drejt demokratizimit të jetës në vend. Mes tyre legjislacioni i ri zgjedhor, zgjedhjet e ndershme dhe të drejta, pluripartitizmi, lejimi i fesë në shkolla e të tjera, ndërsa u rregulluan disa probleme në marrëdhëniet polako-sovjetike dhe u ruajt prona private mbi tokën bujqësore e të tjerë. Në vitin 1956, ngjarjet që ndodhen në kampin e vendeve të Europës lindore i kryesuan polakët. Polaku është vetë nga natyra gjishan, është popull kërkues. Kush si përgjen, ai nuk lavdron, as nuk hesht. Ai thot, kjo është gabim, për shembull, atje kishin edhe ato plane për kooperativat bujqësore, për këto gjonat se socializmi, domethënë e kishin afër atë nonën e madhe ato Bashkimin Sovjetik, edhe po nuk e dojshin atë kolektivizimin në masa, po në një diçka kështu të tillë. Për ne atje edhe pati edhe reaksione. Enver Hoxha kishte një antipati me Gomulkën në marrëdhëniet edhe personale, dhe këtë e shkruan vetë edhe në librat e tij. Domethënë historikisht shkoj që atëre bëheshin akuza që imperializmi amerikan me flotën e 6, titistët dhe monarkafësitët grek duan të bëjnë një komplot kundër pavarësisë së Shqipërisë. Dhe në një mbledhje pikërisht në vitet 60 që ka qenë midis sekretarëve të parë të partive, Traktatit Varshavës, Enver Hoxha e ngriti këtë gjë. Gomulka ngrihet dhe i thotë, "Ore, prit një minutë. Këtu kur kemi një akuzë të tillë që do të cënohet integriteti i një vendi antar të Traktatit të Varshavës, atëherë cënohet dhe se kështu ka qenë edhe gjithë traktati dhe këto traktate këtë kanë që po të sulmohet një vend, duhet të sulmojnë të luftojnë gjithë shtetet e tjera për të mbrojtur pavarësinë e atij vendi që është antar i traktatit.
Mirë, po kjo nuk i pëlqeu Enver Hoxhës se siç dihet nga të gjitha, ajo çështja e Messekoj ishte një bllaf në fakt, një diçka e kurdisur. Kulmi arriti pastaj në mbledhjen e Moskës. Foli Enver Hoxha kundër, dihet fjalimi ashtu, dhe nga ata që ishin më kundër kritik fjalimit që ky Ulbrichti i Partisë Gjermane dhe Gomulka. Madje Gomulka e quajti rrugatshëri sjelljen e Enver Hoxhës në mbledhjen e Moskës. Kur u prishën dhe marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik, të gjithë vendet e lindjes i tërhoqën ambasador dhe marrëdhëniet u ulën në nivel të ngarkuarish me punë. Polonia nuk e bëri këtë gjë. Biles madje emroi dhe ambasadorin polak të ri që ishte këtu. Në aspektin politik, pas vitit të vetmisë së madhe, në 1960-ën, të gjitha vendet socialiste i tërhoqën ambasadorët dhe i reduktuan marrëdhëniet diplomatike të ngarkuarit me punë. Por Polonia nuk e bëri këtë gjë. Megjithatë, gjatë kësaj kohe në raportet mes dy vendeve, Poloni-Shqipëri, ndodhen disa incidente. Një incident ka qenë me ambasadorin shqiptar në atë kohë vetën Musin Kroj, që një punonjës polak që ishte ministrisë jashtme, i ftuar në ambasadën tonë, nuk e di cila kanë qenë arsyet u acaruan tillë sa që ai ishte edhe i armatosur me armë, poshtë, jo në sallën e saj, nxori dhe armën, kupton? Dhe ka qenë shoferi i ambasadës që e ka bllokuar që. Pra, ishte një incident që mund të krijonte shumë pasoja domethënë. Pastaj ngjarje të tjera kanë qenë edhe të tilla që në grupin që erdhi në vitin 73, ka qenë në ndor dhjetor, polakët bën një budallallik, policia polake bën një budallallik që kur doli ky kryetari i ekipit ton që ishte nga hoteli, një ta kapur e fusin e çojnë në polici se kishte një çantë në dorë, edhe menduan se mos kishte materiale për shpërndar. I hapin e shkreti asgjë s'kishte nga këto, se nuk merren me këtë punë, kishte ca gjëra personale kështu, nëse edhe e lirojnë, nuk është se e mbajtën kështu. Kulmi pastaj i këtyre mosmarrëveshje që, domethënë që një veprim shumë i gabuar i shtetit ton, që me pasaport diplomatike ne nxorrëm mjalin, Kazimierz Mjalin që e themnuesi i Partisë Komuniste, që e morëm nga Polonia dhe e solën në Shqipëri, dhe ai duke qenë në Shqipëri bënte një veprimtari ideologjike kundër Polonisë, domethënë. Madje mund të them dhe një diçka që e kam mësuar vonë, kupton, ndaj ne studentëve që kemi studiuar në Poloni kishte edhe një farë kontrolli dhe në linjë partie, që tendenca për të goditur, si thua, element që kishin studiuar në Poloni. Ne dishim më shumë bjona se sa ambasada. Pse? Sepse ne lexojmë gazetat, ne dishim ku janë fërkimet e tyre. Aq më tepër që morën vesh që Kazimierz Mjali kishte ardhur në Shqipëri, domethënë, megjithatë, pse kishte ardhur Mjali në Shqipëri, ne nga autoritetet polake, ne studentët, as nuk na përfilleshin për atë punë. Domethënë, nuk kishim pasojë ne nga shteti polak. Ato aq trun kishin me ditë se çfarë student shlidhe ka me atë. Shërbimi polak në Shqipëri nuk ka pas aktivitet. Që kur ishim me studime në Poloni në vitet 1950, unë së bashku me shokun tim të ngushtë, Spiro Nikollën, filluam të shfaqnim pa kënaqësitë e para ndaj regjimit komunist në Shqipëri, dhe këto biseda i bënim kur dilnim në kohën e lirë. Gjatë një takimi që Pilo Peristeri bëri me ne, studentët e Polonisë, unë u ngrita dhe thash se ne nuk na dilte dieta, dhe me atë kuot nuk plotsonim dot as nevojat më elementare që i duheshin një studenti për të vazhduar universitetin. Pas meje u ngritën edhe disa studentë të tjerë, të cilët parashtruan të njëjtat probleme, dhe në fund të takimit Pilo Peristeri premtoi se do t'i bënte prezencë apo të kthehej në Tiranë. Ndonse pas atij takimi na ngritën kuotën mujore të dietës, 2 studentë shqiptar u përjashtuan nga fakulteti dhe i kthyen në Shqipëri. Ka qenë 56, më thanë me shku në Poloni, më duli emni. Ne ishim lakmi bashkimin e lavdishëm sovjetik, shkum ja 20, edhe ja 20 i jetën, aty ja 70 vetë ishim në fakultetet ndryshme. Jeto ishim në përshpijat e studentët, kushtet ishin relativisht shumë të mira. Kriza në marrëdhëniet mes dy vendeve kishte filluar të lëshonte hijet e saj.
shenjat e përmirësimit të raporteve mes disa vendeve rebele me fuqinë e madhe të lindjes, si ato mes Republikës Demokratike të Gjermanisë, Hungarisë, Polonisë dhe Çekoslovakisë, kishin njohur tiktaket e saj si vende të cilat po shkelnin parimet ideologjike të vijës marksiste-leniniste. Kjo lloj situate e çliruar prej Bashkimit Sovjetik, megjithse formalisht i prishur me të, nuk po i pëlqente Enver Hoxhës. Kur ndodhen më pas demonstratat e bujshme në të gjitha këto vende, Enver Hoxha nuk u përmbajt më. Në izolim të plot, ai nisi të kërkonte rrugë të reja për të mbijetuar. I tradhtuar nga këto vende socialiste dhe nga Kina në fund, ai nisi projektin e tij të shpikjes së disa grupeve armiqësore, mes tyre dhe grupi armiqësor i agjenteve polak. Po kush ishte ky grup? Nga cilët njerëz përbëhej? Nga vinin dhe ku ishin shkolluar? Baba im, Xhevat Alibali, ka lindur vitin 1933 në Shkodër. Ka qenë një familje e cila ka marrë pjesë totalisht në luftën nacionale shqiptare dhe normalisht mbas çlirimit, i matë dhe vëllezërit e tij kanë qenë në nivele të pushtetit. Gjaja im Jusuf Alibali ka qenë zëvendësministër i drejtësisë Emanuel Konomit, i matë dhe dy vëllezër tjerë kanë qenë ushtarak dhe kështu me radhë. Në vitin 1975 ndodhi reprezalia në ushtri dhe në atë periudhë paralel me të, ose si të thuash, fillimi i goditjes familjes tonë ka qenë në vitin 74. U kthyem në Shqipëri, kërkesat ishin të mëdha për njerëzit me kualifikime, domethënë. Kështu që gjithë secili sipas profesionit shkonte në vendin e vet. Ne kishim shumë inxhinierë për mekanikën, sidomos mekanikën bujqësore, për hekurudha edhe për ndërtim ka pas. Ne dy ishim për veterinari. Këtu filloi kombinati i mishit, u bë një kombinat shumë modern, edhe nuk po heste kombinati, po heste hiç. Si t'ja bëjmë, tash ato specialistët e huaj hikën. Atëherë çfarë kemi në një hi është ka qenë jashtë, ku ka qenë jashtë ne. Kur erdhëm në seftet parë, në Polonia bëm praktikat në laboratorin e veterinarisë. Ne na bënte përshtypje se nuk respektoheshin kërkesat në laborator. Edhe të bë vrejtje, sa që drejtori na tha mos moni vrejtje shumë. Dhe ju marrin edhe për ters. Kështu që ne u stepëm. Si çdo kush tjetër që kishte studiuar jashtë, të gjithë këta të rinj të reja të diplomuar në universitetet më të njohura të kësaj pjese të Europës, kishin ardhur me idealizmin për të kontribuar sekush me punën e tij në shërbim të Shqipërisë, të një vendi që kishte aq shumë nevojë për të tillë kuadro e specialist fushë. Njëri prej tyre ishte edhe Sofokli Lulo, i cili pas diplomimit në vitin 1961 në Varshavë, u kthye si papritur në një prej pjesëtarëve kryesor të grupit të agjenteve polak. Sofokli Lulo u kthye në Shqipëri dhe u emërua në kantierin e ujrave të Mamurasit në rrethin e Krujës. Atje në kantierin e Thumanus punova deri në vitin 1964 dhe më pas më emëruan si pedagog në Institutin e Lartë Bujqësor të Kamzës. Gjatë asaj kohe që punoja në atë institut, vazhdoja shoqërinë me shokun tim Spiro Nikollën, që punonte si kryeinxhinier i Parkut të Tregtisë në Tiranë. Përsëri tema e bisedave tona ishte gjendja e vështirë ekonomike dhe politika e izolimit të vendit, që po ndiqej nga regjimi komunist në fuqi. Spiro kishte më shumë llefe se unë ndaj regjimit komunist, sepse ai që gjatë kohës që ndiqte studimet në Poloni, ishte martuar me një vajzë polake dhe shteti jon nuk e lejoi atë që të martohej e ta sillte nusen e tij në Shqipëri. Kjo gjë, Spiro si ngeli peng i madh, dhe pas kthimit në Shqipëri ai her pas here, i bënte lutje kuvendit popullor që t'ia lejonin nusen e tij polake për të ardhur në Tiranë. Por, edhe pas gjithë atyre kërkesave të Spiros, kuvendi popullor i solli vetëm përgjigje negative. Vedatin nuk në kam njoftë si një njëri që i ka shok të rrallë, shumë i pasë, shumë i sinqert. Ishte djalë me edukat, djalë me kulturë. Kur kam mbaru gjimnazin shkollën, preja saj pas edhe shkollën në avjesër. Shkollën i Tiranës, është hapë shkolla. Preja të nga që në Bashkimin Sovjetik, në qytetin e Krasnodarit për avion reaktiv. Kam flutuar me bombarduz. Aty na zuni prisha Maradoneve. Na thanë që do shkonin në Kinë me vërtu programin. E shku në Kinë.
Kam qenë pilot, kam marrë në Bashkimin Sovjetik, se kam përfunduar vitin e fundit, kanë largu, jam kthy me 31 mashtimi në 1961. Kam shku në Ministritë Mbrojtjes, më ka dhënë një vërtetim që quhet shërbim ushtarak, kam marrë në Shkodër, u habitën gjithë. Se vllai të dytë si kishte ardhur një letër nga reparti, ku flitëshin për punën e mirë që pas kam bëha atje, edhe u habitën kur thash se unë më kanë largu nga aviacioni. Me kolegët e grupit që u dënua, me Ylli Alibalin, Fajgojanin, Vedat Buzin, e gjithë kolegët e tjerë, kemi studuar bashkë në vitet 56-61. Dhe në periudhën që u kthyem ne, derisa mbaruam studimet e larta në vitin 62, morëm diplomën, pastaj u shpërndam secili se mori punën në qytete të ndryshme. Shumë prej këtyre shokëve ikën jashtë Tiranës, një pjesë në Gelen dhe në Tiranë. Sigurisht që takoheshim me shokët, kishim shoqëri, bisedonim, kujtonim periudhën që kishim studiuar atje, sigurisht kishim dhe një farë nostalgjie për këtë çështje. Edhe mi ka qenë Krakov për geolog, ata ishin për tjetër punë, në Lodz, në Varshavë. Kur kanë ardhur në Shqipëri, janë e oftë. Takoshin kur kishin kohë të lirë. Ku dhe me hangër bukë, herë vite njene, herë kishin në gjë organizuar. Të rinjtë e shkolluar në universitetet më të njohura të Evropës ishin liberalizuar shumë, quheshin modern dhe shpeshherë edhe dekadent për pikpamjet e tyre mbi çështje të ndryshme që shtroheshin në organizatat bazë të partisë. Ata kishin sjellë një frymë të re grupi pune dhe shfaqeshin as pak inferior në vërejtjet e drejta që i jepnin kudo ku punonin. Duke qenë se ishin shkolluar në një vend armik, tashmë si Polonia, sepse në krye ishte vendosur një anti-marksist-leninist si Gomulka, Enver Hoxha do duhet të ndërtonte një tjetër grup armiqësor, si ato që krijoi në vitet 1971-1973, pas grupeve armiqësore në ushtri, arte dhe kulturë. Sigurimi i shtetit ka qenë në një presion të vazhdueshëm nga Enver Hoxha që nuk po kapen spion në Shqipëri. Dhe kur kapen një diçka, një filles, pastaj donin ta bënin, ta zmadhonin edhe të krijonin situata të tilla që këta elementi ishin lidhur me grupe spionazhi me ambasadat e huaj. Dhe e kapën këtë situatë, sigurimi i shtetit, edhe filloi pastaj të kapte një nga një. Fjala vjen, Spiro Nikollën që arrestuan, me kë kontaktoheshin, me cilë shok, edhe ai tregonte shokët që ishte, domethënë që kishin studiuar. Derisa erdhëm nga Polonia që një vend jo i dëshëruar, jo i për regjimin atëherë se hypi pati shumë ndryshime atje. Erdhi Gomulka, ikën ato brezi i vjetër i stalinistëve, u bën sa reforma lidhe me demokracinë. Fillimisht përjashtuan të vetmin antar të partisë punës që ne kishim në familje Xhexhajin, e përjashtuan nga partia si liberal, e çuan punëtor në uzinë partizani. Pastaj në një shkurt arrestuan xhajan tim Ylli Alibali, i cili u përfshi në grupin e ashtu quajtur agjenteve polak. Dhe në 21 mars kanë arrestuar babain tim Xhevat Alibali. Nuk ndjeva fare as se ndiqem, ato ishin ndjekjet ishin historinë vete. Me një shkurt të 72-shit, kur vinë, thot nemën popullit e i arrestuar. Ishin lajmëruar tjerët, nuk doli asnjëri se frika ishte e momentit. Na vunë hekrat, sikur kishim bëne i gjotë më dhe fort. Në maqinë edhe. 9 muaj në Cimendo me 2 batanije të holla qysh kohës Italisë. Fillesa ishte e tillë që një grup shoferash që punonin në parkun e tregtisë jashtme, ata transportonin me bote verë edhe në qytete ndryshme të Europës, ku shteti ju tregtonte, u kapën me kontraband dollari, Dhe rezulton që në këtë pleksje, në këtë situatë që janë pleksur edhe Spiro Nikolla, një nga shokët tanë që ishte studiuar në Poloni. Aty nga vera e vitit 1974,
Kur unë vazhdoja të jepja mësim si pedagog në Universitetin Bujqësor të Kamzës, sigurimi i shtetit e arrestoi Spiro Nikollën, dhe që nga ajo ditë dy punonjës të sigurimit më ndiqnin edhe mua nga pas në çdo hap që bëja. Survejimi im nga sigurimi i shtetit nuk vonoi shumë dhe më 15 dhjetor të vitit 1974 më arrestuan dhe mua. Akuza ndaj meje ishte agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor dhe përhapje e informatash që përbëjnë sekret shtetëror. Akuza për përhapjet e informatave që përbënin sekret shtetëror kishte të bënte me kohën që isha student në Poloni, pasi në momentin e ndarjes me disa nga shokët e mi të ngushtë, u kisha thënë atyre të kishin shumë kujdese të mbyllnin gojën se ndryshe do të përfundonin në burg. Unë kam qenë në gjadër, dola në punë, edhe komandanti i repartit një gizarvibi, ata degës, që me thanë dërnë të bandë të pyjtje, sujët vërthet e ta, pa në me herë, kuptoha. Ku shken degës më në shumë se me, ata imë që mërë. Në emër të popullës të jetë arrestu, një etusë bële që nuk foli këtëri dhe mitati mërë ka qenë. Unë kam dëgjuar me vesh të mi kam qenë i vogël kur i thoshte një nga miqve tim më të ngushtë që unë do t'i pres në shtëpi dhe kur shoh që po vinë do i kam përgatitur telat që t'i fus në korrent që të vras veten. Në fakt arrestuan në një kafen Volga diku ande nga qendra, ishte duke pirë kafe në mjes dhe erdhi ajo e famshja po bjeda e bardhë, se ajo dilte nëpër Tiranë dhe arrestonte. Dhe aty e kanë arrestuar, nuk e kanë lënë as paguante edhe kafen, bile kanë tërhequr zvarre, kanë hedhur në makinë dhe i kanë hyrë sipër. Kjo ka ndodhur 21 mars të vitit 1975. Bëni kontroll, madje edhe çudi ishte se i thanë mamas që ishte prezent, nuk shofi mas një fotografi të Enver Hoxhës dhe asnjë vepër të shokut të Enver. Në qënë 8 hetusit e grupit Beqir Ballukut, nga që të gjithë grupi polakëve ishin të gjithë civil, donin edhe ata të gjykonin me gjyq ushtarak, futën një ushtarak në grup në tyre në mënyrë që ta bënin. Në bazë kodit penal, një ushtarak tjetë në këtë krim që mund ta quajmë për shembull, e merr kolegji ushtarak dhe e gjykon ai. Po ti çpate më tha. Që më thonë, qatë më ngonë në të kuptimin. E dini ju i thorë që pa më bini për angët, së në zgjigja. Pra edhe nuk e zjadën atë në fakt, vetëm që me firmotat e që. Mas edhe më qunë direkt në Tiranë. Takoj 20 dhali, ishte ku të i malë së me të këtë hapët ushtaraki, se ta. Pyetjet e para kanë qenë që si kur mund Spiro Nikolla më ka thënë që ma shojmë nurja, tha shpar piloti qjeti ma. Kur të ka lëshë në i pari, tha dishoj janë dy jetëre, tha të shpetojnë këtë popull. I thash me herët një për një nevzadi që beqaj, thash, me bombarduj, thash, me dherë. Ajo preket dishme nga shumë qenë, merreni, se pa vras, pa. Në atë vitëri të 74-ës e kishim lënë që ta bënim këtë shtëpi Vedatit ke afër 21-shit. Kisha ardhur edhe tezja ime, motra e Vedatit, e cila ishte gruaja e kisonjerës që në atë kohë ishte në Tropoj, punonte në prokurorinë e Tropojës. Shkuam ke shtëpi e motrës, pritëm të vinte e serdi, pritëm në 29 të serdi, më përqosh ky, më përshkojën themi ati nipit të djalit të motrës. Po shko me një shiko pyet të kombinat. Vajta unë atje, rëndatë që të teti se në ndishka e këtë loj, ku ata më thanë punojqit aty më thanë që e kemi quar me shërbim në Sarandë. Që është kërë shërbim Sarandë? Po sot e gjeti në 29 vjetar, e pasin në kur do vi, po duhet vi nesër. Pritëm dhe me 29 të iqë. Atëre i them gra, po shkojmë një të shtëpia të jetë shofim. Kur vëm të shtëpia, doli e shoqja, e cila ishte e të meruar, me zi fliste, me zi qëndëronte më këmbë. Më argjiro që bëm, po ja tha, nga tregoj me shenjë nga kuzhina të shkosh. U futon aty kur shof dy persona që unë atë kohë nuk i njifje.
Vetëm shikoj që mbas pak i thot ai na firmoste këtë proces verbal tash. E lexoj aty që ishte proces verbal për kontrollin e banesës në shtëpinë të arrestuarit Vedat Buzi, i akuzuar për agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. Në fund të tusi Koço Josifi. Vjen i ditë kur po bëshim Simon para se merë zilja pushimit mëth, e në veri. A i punohet e vlej, a i punohet e të uzina telave, prestat e klubi. Sa tu hitë e klubi del njeni më thëtë kujdes kur të frasish sepse është një sigurimit më rëna. Më thosh unë isha antar partijet, si dhe tjetë probleme, e shafe në verin ferdh. Qa kema në ferdh? Kanë arrestua demin. Mos, atë, kur kam mërë vërshar të arrestua demin, kam me të nungë, si do të arrestuash gjithë Shqipnia. Personat e tjerë që u arrestuar nga sigurimi ishin Vedat Buzi, Adem Nurja, Faik Gojani dhe vëllezërit Ylli e Gjevat Alibali, si dhe 2 kushërinj të Spiro Nikollës nga Vlora. Të gjithë pjesëtarët e këtij grupi kishin mbaruar studimet e larta në Poloni dhe disa prej tyre mbanin funksione të larta, si Vedat Buzi, që ishte drejtori i kombinatit ushqimor Ali Kelmendi në Tiranë. Sigurimi i shtetit i përcaktoi ata si një grup armiqësor që ishin vënë në shërbim të agjenturës polake. Por sipas Sofokli Lulos, për ta bërë sa më të besueshme këtë akuzë, hetuesit donin të implikonin edhe atë vet, duke akuzuar se i kishte dhënë shërbimeve sekrete polake informacione rreth ushtrisë shqiptare. Sipas tyre, këto informata Lulo ja kishte dhënë Spiro Nikollës dhe ai me anë të një shoferi që punonte në parkun e eksportit në Tiranë, do t'i çonte në Poloni. U bë propaganda madhe, shumë e madhe për grupin e spionazhit Gjoja polak dhe në lidhje me shqiptarët. Unë njefja 2 ushtarak, Shoaib Nurën, ish pilot, njëri kuadër i mrekullueshëm, njofte edhe e Gjevat Alibali. Nuk na kanë thënë për gjysh fare, absolutisht kur gjan, absolutisht. Bile, më ka taku një subikoqi, para një 5 vjeç, ai ka kënë nëntari i trupit gjikus, edhe më ka thënë, ka ardhë shumë keq bërë, tha, ata i kanë denu kot. Ai tu kanë vetë në trupin gjikus, më ka thënë që bërën, ato i kanë denu kot. Vetë dosja ishte plotësuar nga sigurimi i shtetit dhe ata kërkonin patjetër nenin si bashkëpunëtor me spionazhin polak. Ja që në 2 seanca që mora pjesë unë, isha aty, jo vetëm së të mbush mendjen, po dhe vetë vendimi që u morë për agitacion e propagandë. Po në të usinë gjyqë nuk dim një që në vetëm që bënë, ose asë njëri nuk vajti nga familja, nga këto se s'kish kush të vinte. Vetëm vajti një që e qunë në alë këto, një grua Gjargjajt, që i kishte rritur, tha. Ajo vajti e takoj, me zorë të madhë, se nuk lash vend unë pa ndërhyrë që ta lejonin të takonin, s'lejonin të takojashe. Kur edit në tha, po që i këshim bërë djatit, qa më? Jo dhe kush, një nga ta që ishte shok të ngushtë, ishte drejtori i policisë i Tiranës, Nusret Davut. Jo vetëm që vinte vazhdimisht në shtëpi, i thosha, jo, plake shkret 100 herë të keqe nëna, po tha bënte si djalin e vetë. Pas disa muaj hetusie, në muaj ngushtë të vitit 1975 filloi procesi gjyqësor ndaj nesh, i cili u zhvillua në Tiranë nga Kolegji Ushtarak i Gjykatës së Lartë, dhe për të dëgjuar atë, ishin ftuar disa persona të zgjedhur. Akuza ndaj nesh ishte formuar në atë mënyrë për të na paraqitur si grup agjenturor që ishim vënë në shërbim të agjenturës polake. Si kryetar të grupit ton, sigurimi i shtetit quante Spiro Nikollën, kurse si nën kryetar më konsideronin mua. Gjatë ballafaqimit që u bën në një nga seancat gjyqësore, shoferi i parkut të eksportit nuk pranoi të kishte marrë informata sekrete nga unë dhe Spiro Nikolla, por ai tha se Spiro i kishte dhënë vetëm $7 për t'i blerë një orë dore në Poloni. Pyetja ishte kështu, flisni për veprimtarinë tuaj armiqësore. Ku ishte veprimtaria jonë armiqësore, kur ne luftojshim prej mjesit deri në darkë. Tash gjitha këto u shumëzuan me zero. Fillum nga ajo ana
armiqësore, do më thonë se si ne kena punu për me rrëzu pushtetin popullor. Që ishte formula. Me thanë të drejten shumë nga shokët tanë, ndërmjet tjera edhe familja ime që ishte këtu, u trëndën shumë nga kjo gjendje. Di që edhe vlla ime dhe kunati që ishte këtu, kanë vajtur në shtëpinë time dhe kanë zhdukur të gjithë literaturën që kisha polake, kisha shumë revista nga Polonia e gjithë mera, sepse që rreziku që mund të vinin, të bënin kontrole në shtëpi, të gjenin literaturë, ja të akuzonin që ati je i lidhur shpirtërisht me këtë gjithë mera. Gocat më dalin përpara, si ishin të rujtë, ishin të vogla. E më thënë, mami, sa burra kanë ardhje ne. Po mi me mamë shqyqë, se ishim shpije e hapun, më të nuk ashtu. Edhe kur hym re në shaf i me vjerë, ishte ullë shumë karike ke dhomba gjumi tonë, ke dera. Me lirita, më mirë të më kishte ardhë vdek ylli, se sa ka ardhë kjo hata. Jam i thasë se ylli është i mirë, të s'ka bo gabim me ylli, unë. Ato ishin të sigurim, ishin ardhë kontrol të shpisë. U shkova datën 2 janar, shkoj të prokurori i përgjithshëm, dhori panariti. E më dha kishte dhe mirë që herë dhe tha se do të thosha vetë që të vije. Pse i thash unë ke ndonjë problem? Po pse se ke marrë vesh ti tha për kunati ndonë të mora vesh tash. Po tash ti e kupton tha që duhet ndashguron. Po pse ta ndashguron? Po tha po tash tha është motra Armikut. Ajo gruaja ime thash ka një vllaj rrot popullit edhe ka baban dëshmore të tjerë më radhë i thash. Po ta thash e një tha kjo është orientimi i partisë. I thash orientimi i partisë nuk besoj tjetër, i thash megjithatë në qoftë se ju e quani orientim të partisë, atëherë bisedoni me Hysni Kapon, i thash, edhe po të thotë ai që dakord, jam dakord edhe unë. Se Hysni Kapo ishte i lidhur me familjen e këtyre. Hysni Kapo sigur s'ka dashë, sigur domethënë kishte në vesh për mos tani gjoj njëri. Domethënë s'ka qenë dakord që se Hysniu e ka pasi si patronazh familjen e tij, se i vllai Vedatit heroi i popullit. Fillimisht Gjevati ka bërë disa muaj hetusi, Timeti i kanë thyer klavikulën, i kanë fikur cigaret, i ka pas shenja derisa ka vdekur shenjat e cigareve në përduar, nuk e linin flinin me projektor në qeli e tjerë. Hetusia ka pas edhe element tragjikomik, sepse njëri nga dëshmitarët që i ka dalë në hetusi ka thënë që kur kam shkuar në shtëpinë e Xhevat Alibalit, kam hyrë me mend dhe kam dalë pa mend sepse ka qenë një shtëpi moderne me pikturë moderniste etj. Dhe kur i mati kërkoi të e pyeti se ku e kishte shtëpinë, ai nuk dinte të përgjigjë dëshmitari. Me filluan një shik të largoheshin Mileti, që nga kryetari Degsa, që ishim shok, vinim me dilim ke njëri tjetri. Filluan të largoheshin sa me përjashtim të kryetarit gjykatës, kryetarit të hetusisë, që ishim shumë shek, nuk u ndanë asnjë minutë, vazhduam si më parë. Ishim në Tropoj, kur ai mbaruan gjyqet e këto, dhe kur thanë vitet, më iku truri. Po duke pasur gjithmonë kiçon me vete dhe që më rrinte mbrapa, nuk di çfarë të them, jo vetëm kaq. Po dhe tropojanët, mësuesët unë isha në drejtoresh në atë kohë, në shkollën atje, ku jepja mësim, të tërë më shkruanin letra të vockla. Jemi me ty. Edhe ato hetusat e morën vesh se sa na vlenden e lëkura për me qenë aty. Si thush, ato ishin vetë në presionin e dikujt tjetër. Me të vërtet, si aty ne ka i heri vinde zorë, me bo ca pyetje që se ne ishim të gjithë ishim Vedat Busi ishte vllai heroi të popullit. Përpara se ta kalonin te grupi polak, në një mesnat i kanë inskenuar një moment pushkatimi, e kanë çuar te klumi i Tiranës, sikur do ta pushkatonin, bile ka qenë dhe skuadra e pushkatimit, siç më thoshte. Mjafton t'japësh ca deklarata dhe mund shkon shtëpi tek të afërmit e tu. Ndryshe ne do t'i zhdukim dhe të afërmit e tu dhe ai ka këmbgulur që i ka thënë një shprehje: pushka, top, ju bëft. Unë nuk kam çfarë të deklaroj. 5 vetë që janë ato dy gjyqtarak ishin
bashkëpunëtor me vllajën tem me Xhevatin. Ishin një drejtorinë politike. Ato kishin turp me pa shokun e vet në sy, se e dishin se kush ishte, 12 vjeç partizan, duhet t'i jebe i famë këtij grupit, grupi i polakëve, kanë studiu në Polonia, kështu. Duke i qartë se rruga drejt një kalvari mundimesh dhe vuajtjesh për grupin e famshëm të armiqve të popullit, do t'ishte e gjatë dhe e pashmangshme. Asnjë antar qoftë i lartë i Komitetit Qendror të Partisë që ishte përjashtuar për veprimtari antiparti, nuk i kishte shpëtuar dënimit me burg. Ky me sa duket ishte edhe kodi i fshehtë që për 40 vjet me radhë kishte siguruar unitetin e partisë, duke shenjuar njëkohësisht dhe fatin e familjarëve të viktimave të radhës. Ne studentët që kishim studiuar në Poloni ishim si delja e zezë në këtë kuptim. Kështu që këta u përpoqen që këtë grup ta trajtonin sigurisht një grup spionazhi. U akthyen akuzën fillimisht nga grupe spionazhe në shërbim të spionazhit polak në agitacion e propagandë. Po minimumi agitacion e propagandë ishte 8 vjet. Minimumi ishte 8 vjet. Edhe shumë nga shokët tanë me minimumi u dënuan 8 vjet. Pati që u dënuan edhe me shumë vitet të tjera, si Spiro Nikolla e tjera. Pra kjo që pak a shumë historiku i zhvillimit të ngjarjeve me dënimin e këtij grupi. Me që kisha një shokun tim në gjykatën e lartë, kërkova që të merrnin dosjen në gjykatën e lartë, ta shikoja një herë vetë. Vetëm një gjë që më bëri përshtypje dhe nuk arrita ta gjithë, ishte ankesa e Vedatit. Në ankesë thuhej që unë pranoj akuzën që më është bërë, mirë pa ankesa ishte me makinë shkrimi. Kush e kishte bërë, ku e bëri, atë se vjen se atë nuk e marrë vesh unë. Dhe i quajtën sikur e kishte pranuar akuzën pastaj. Se i dhanë 10 vjet për agitacion propagandë dhe 4 vjet për shpërdorim detyre. Dëgjova edhe dëshmitar, dëgjova dhe troqën vëmendje vetë prezenca e të akuzuarve, domethënë me një shumë të bindur në vetvete për ato që pranonin, por jo për spionazh, për gjëra, por për ato që kishte thënë me një burrëri, me një që çdo kush mund ta merrte për trim sepse ishte kyçur goja nga diktatura e sidomos e sigurimit të shtetit. Në ato akuza, me thonë drejtë, ishte përpunu atë mënyrë që për mos denoncim. Gjatë gjyqit që zgjati 3 ditë me radhë, me përjashtim të Ylli dhe Xhevat Alibalit, të gjithë ne të tjerët e pranuam që kishim bërë agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor dhe mohuam në mënyrë kategorike vënien në shërbim të agjenturës polake. Ndonë se akuza ndaj nesh për veprimtari agjenturore nuk u vërtetua qoftë edhe pjesërisht, trupi gjykues dha dënime të ashpra për të gjithë ne. Kështu, Spiro Nikolla u dënua me 22 vjet, unë me 15, Vedati po me 15, kurse Adem Nurja, Faik Gojani dhe Ylli me Xhevatin me nga 10 vjet burg. Babai ka kryer dënimin spaq. Ka kërkuar mamas time përpara se sa të arrestohej që nëse do ndodhte të bënte ndarjen. Ka dhënë edhe me firmë pranimin, domethënë në ndarjes, dhe mamaja ka bërë ndarjen. Parimi i tyre ka qenë shpëtoheshin fëmijët në radhë parë. Mamaja ime ka qenë aktore në teatr kombëtar, Ferial Alibali, dhe kur ndodhi arrestimi i Metit, natyrisht fillimisht e hoqën nga artiste dhe lanë për disa muaj si garderobierë në teatr, dhe pastaj e hoqën dhe nga teatri dhe e quan në NLRG, aty ku punonte dhe Edi Luarasi mbas heqjes së Mjallajt Luarasi. Me një shkurt është arrestuar Ylli në tetor, ka qenë e qunë në Balsh, në tetor, do të gjithë kjo kohë që hetusi. Edhe kam shkuar edhe me gocat. Vajti në burg në Balsh, në burgun e Balshit, dhe më shkoja shpesh me trenin e Tiranë në Balsh, edhe me bicikletë, kthesha nga Balshi në Fier me bicikletë, kapja trenin nga Fier. Këtë veprime bëja një herë në muaj, për të mos thënë më shpesh, sidomos ditë diele që të hanë isha në punë. Derisa më në fund erdhi njoftim që Vedati vdiq.
Pas dhënies së dënimit, mua dhe disa nga pjesëtarët e të ashtu quajturit grup agjenturor na dërguan në kampin e Ballshit dhe më vonë atë të Qafëbarit. Pas dënimit tim si armik i popullit, pati konsekuenca dhe familja ime. Kështu, bashkëshortja ime Irini, që ishte arsimtare në Ysberishët e Kamës, u hoq nga puna dhe për 2 vjet me radhë ajo u la pa punë. Gjatë asaj kohe, ajo mundi që t'i ushqente 2 fëmijët e vegjël, vetëm në saj të ndihmës që i jepte nëna e saj Olga Nako, e cila ndante pensionin e pakët të saj. Me familjen u sollën keq. Unë gruan e kisha në institut projektit, hoqën në instituti i projektit, e transferuan në nërmarrjen e ndërtimit në Tiranë. Punonte në zbatim. Pensionin e plejve, plejt merrshin për një pension të luftës, si pjesëtar të luftës. Babai ja hoqën në 1000 lekshin e luftës. Ishim 2 vëllezër, ai ishte më i rrezikshëm, ai tjetri si ishte oficer, atë e çuan në Spaç, kurse unë shkova në Ballsh. Në Ballsh ishim unë, Vedati, edhe shokët e tjerë, i pjesë, 3-4 vetë shkuan në Spaç. Kur ishte Vedati në Burg, unë vetëm jepja lekët. Që të veja atje nuk kisha frikë. Kur Vedati ishte në spital këtu, vajti gjaxhesha, zuri kravatin dhe vdiq. Aq tronditje pati për Vedatin, vetëm kaq mund të them. Një e moshuar që nuk duroi dot dhimbjen e madhe që na gjeti ne. Një ditë prej ditës po shifshim film, se na jepshin me pa një herë në javë, shifshim film. U ndam me Vedatin, po rrishim bashkë atë një stol, natën e mirë, kur në mëngjes më thanë mo që Vedati vdiq. Si vdiq? Si vdiq? Mërëm, po natën kishte pas nga të rrim zorrësh, zoti, nuk e di, të është diagnozën e mirë. Nuk e morën vesh. E morën, kishin çu në spital, rrugës si duket ka vdekë. Disa herë dërgoj letra që ishte së morë nga veshkat, dhe dinim që ashtu thëmë në një njoftim që është së morë nga veshkat dhe është keq, po vetëm pasaj kur morën veshtu që ndodhi kjo vdekja, se operuan nga veshkat e vdiq. Lajmi që u me jetën është po kiqua që ma ka thënë, dhe po kiqua që më dhe më dotë. Padyshim tragjedia e viteve 70-80 ishte tragjedie e popullit, sidomos e asaj shtrese të gjerë që bëri apo pat mbështetur luftën çlirimtare prej pushtuesit të huaj. Shumica e familjeve që kishin pasur bijtë e vet maleve dhe kishin rënë heronj nga okupatori nazi-fashist, po zhdukeshin ngadalë nga historia shqiptare, prej akuzës imagjinare tek shpalleshin një nga një armiqtë të popullit, shpikur prej një paranoje të pashpjegueshme freudiane. Nuk janë godit vetëm këto. Ma merr mendje se pjesa më madhe qoftë komplloti ushtarake, qoftë ekonomike tjerë, kanë kënë vetëm pavësia e atij shteti. Aty ka të regu që ky shtet po shkon në kalëzim, edhe ashtë në hollë. Me aq sa kam lexuar unë edhe vendimin e gjykatës dhe arsyetimin, vetmja shoqëri, vetmja lidhje që kishte me tjerët ishin sepse të gjithë ata atëherë djem të ri, kishin qenë shok të xhaxhait tim, kishte ndënjur me ta, kishte pirë një kafe me ta, kishin ardhur si shoqëria që vinë në shtëpinë e tyre dhe i kishte njohur nga afër. Dhe ajo që është interesante është fakti që të gjithë ata që u dënuan me grupin e polakëve ishin familje të mëdha të luftës, që nga Vedat Buzi e të gjithë të tjerët, me sa duket Enver Hoxha kishte vendosur që t'i tregonte populli shqiptar që kur godiste edhe familjet e mëdha të luftës, sa të tjerët duhet heshnin. Unë e vuajta pothuaj të gjithë dënimin dhe munda të lirohesha nga burgu vetëm në marsin e vitit 1987. Nga të gjithë pjesëtarët e grupit ton, vetëm Vedat Buzi nuk mundi ta shijonte më lirin, pasi i vdiq në burg. Pas shëmbjes së regjimit komunist në vitin 1995, unë bëra një vizitë në Poloni,
pas një ftese që më bëri ish miku im polak Jozef Ostrovski. Ai u habit së tepërmi kur mësoj mbi dënimin e grupit tonë. Pasi të gjithë ne kishim qenë antar të Partisë së Punës që kur studionim në Poloni. I gjithë inati Enver Hoxhës ndaj Polonisë, ndoshta ka ardhur për shkak se në mbledhjen e 81 partive në Moskë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Komuniste të Polonisë e quajti atë huligan. Ajo që më ka bërë përshtypje, unë në vitin 1993 shkova drejtori të Teatrit Kombëtar. Dhe pash sa letra, jo pjesën më të madhe, sepse dosja e saj në një pjesë të madhe kishte shkuar e kishte tërhequr në Ministri e Brendshme që atëherë, por e keqja është se edhe disa prej shoqeve saj shumë të ngushta kishin mbajt një qëndrim përtej asaj qëndrimi që normal duhet mbartur për të ruajtur veten, frika etj. Ne kuptojmë. Ne nuk ja harruim kur disa shoqeve të saj, Esma Agolli, Roza Negnosti e shumë të tjera, se s'po i përmend gjitha, Drita Pelingu, Mimika Luca, shumë të tjerë që kanë qëndruar afër, kanë gjetur momente, janë përpjekur si të na dëshmojnë, Tinka Kurti pa diskutim, si të na dëshmojnë dashurinë e tyre dhe mbështetjen e tyre. Ne ngelëm pa shkollë. Unë kam punuar që 16 vjeç në 21 dhjetori me lopat, motra pa punë. Ato të zakonshme, të paktën i shpëtuam me lëvizjen që bëri i mat dhe i më të paktën i shpëtuam internimit, po si grupi polak ka me 10 grupe të tjerë gjatë gjithë historisë diktaturës Shqipëri. Rasti i grupit polak është vërtet një rast që duhet marrë si shembull. E friksuar nga revizionizmi, kasta e lartë drejtuese e socializmit të viteve 70. Ndjehje e tmerruar prej zhvillimeve që kishin ndodhur në lindjen komuniste gjatë 2 dekadave të fundit. Ajo kaloi thuaj një jetë të tërë duke folur e shkruar për këtë epidemi të tmerrshme, dhe dojmos nuk mund të shmangej edhe një autosugestioni po aq turbullues. Në këtë shfaqje histerie të luftës kundër revizionizmit, u ngritën dhe grupe të tilla armiqësore, si kjo e grupit agjenteve polak, me të rinj që kishin studiuar vepra e kryevepra botërore të letërsisë dhe arteve, shkencave inxhinierike dhe ushtarake, dhe kishin zhvilluar kapacitetin e tyre intelektual në dimensione më të gjëra, për t'i vënë eficiencë të ndërtimit të socializmit të ri në një vend si Shqipëria. Por fundi për ta do të vinte shpejt pikërisht për këtë arsye. Ishte ky staf udhëheqje që i kishte promovuar dhe kishte organizuar gjithë investimin për ta. Dhe një ditë papritur i kishte akuzuar si armiqt e popullit.